Kokaina dhe ekstazia janë vetëm disa nga drograt që janë gjetur në ujrat rreth Mbretërisë Bashkuar, sipas shkencëtarëve në Universitetin Portsmouth dhe Universitetit Brunel në Londër. Shkencëtarët kanë gjetur kokainë në organizma detar, kryesisht te gafore dhe gocat e detit, te algat, si dhe te krimpat që jetojnë në këtë ekosistem. Studimi përfshiu shkencëtar, qytetar vullnetar, të gjithë të shqetësuar për gjendjen e ujit, duke mbledhur qindra mostra nga limanet Chichester dhe Longstone, që zbuluan nivelet e larta të kimikateve potencialisht të dëmshme në ujë dhe kafshë të egra. Stopping swimming makes you feel very sad. Ndalimi i notit më bën të ndihem shumë i trishtuar dhe në fakt e krahasoj në shumë mënyra me sportet e tjera. Pra, nëse do të kishit dikë që hidhte ujëra të zeza në fushën tuaj të kriketit, nuk do të ishit shumë të lumtur, ose në fushën tuaj të futbollit, gjithashtu nuk do të ishit shumë të lumtur, apo jo. Por e njëjta gjë ka ndodhur edhe këtu me aktivitetet tona të notit. Bailey është një bashkëthemelues i Clean Harbors Partnership, një grup notarësh dhe marinarësh të cilët u shqetësuan nga një numër në rritje i raporteve të sëmundjeve në zonë. Ata vendosën të zbulojnë saktësisht se çfarë ka në ujë dhe rreziqet që paraqet për shëndetin e njeriut dhe mjedisin, ku rezultatet në fund ishin vërtet tronditëse. It's a so scary prospect and they Është një perspektive frikshme, ndoshta në fakt për fëmijët të cilët janë shumë të prekshëm ndaj kësaj gjëje. Pra për veten time, tani e kam ndaluar notin. I gjithë grupi im që dikur notonim në këto zona, tani u shpërbë për shkak të këtij problemi kaq serioz. Në vitin 2021, Southern Water, i cili është përgjegjës për trajtimin e ujërave të zeza në zonë, pranoi më shumë se 50 shkelje të hedhjes së ujërave të zeza të palishme në mjedis, midis viteve 2010-2015. Raste zbuluan se kishin shkaktuar dëmtime të qëllimshme në jetën detare, si dhe në organizmin e njerëzit, dhe kompania u gjobit me një rekord prej gati 90 milion pound. Profesori Alex Ford ka hetuar ndikimin e një tubi të madh të ujrave të zeza në arborin Longstone të Hampshire, i cili mbart mbetjet e rreth 400.000 banorve të Portsmouth. Where we are is on the shores of Langston Harbour. It's a site of special scientific interest. It's a special area of conservation. Këtu jemi në brigjet e Langston Harbour. Është një vend me interes të veçantë shkencor. Është një zonë e veçantë e ruajtjes, sepse kemi shumë zogjë të mrekullueshëm që mbërin këtu për të ushqyer kur janë në migrim. Por problemi me këtë zonë, që është një zonë mjaft e urbanizuar, ka një ndikim të madh të ndotjes. Edhe ne mendojmë se ata ndotës po ndikojnë jetën e egër këtu. Dhe një pjesë e ndotjes që kemi këtu është nga stuhit dhe ujrat e zeza, por së fundi edhe nga substancat e të rrezikshme për organizmin e kafshëve dhe ekosistemin. We have historic landfills placed all around here which could well be leaking chemicals that we banned many, many decades ago. And we have lots of inputs from farming and road runoff as well. Studiuesi thonë se ujrat e zeza të papërpunuara jo vetëm që janë një pjesë e problemit, por ato kalojnë edhe në organizmin e njerëzit që në të ardhmen ka efekte dramatike. Ford shprehet se drograt në sasi të vogla nuk janë në gjendje të vrasin shumë shpejt një krijesë ujore, por drogat, veçanërisht kokaina, mund të ndryshojnë sjelljen e tyre. E po këto janë komponime biologjikisht aktive, kështu që ne nuk dim ende se çfarë efekti kanë mbi to. Ne e dim për disa nga substancat narkotike që mund të kenë efekte mjaft dramatike. Pra nëse futin një peshk në kafaz në rrjedhën e poshtme të një impianti për trajtimin e ujërave të zeza, ai do të fillojë të tretet brenda disa javësh. Nëse jepni një gafore ose një peshku ilaçet kundër depresionit, ai do të ndryshojë sjelljen e tij, ashtu sikur të ndryshon sjelljen e tij njeriu nëse merr medikamente të tilla. Sipas shkencëtarëve, në disa zona bregdetare të Britanisë së Madhe janë gjetur gjithashtu pilula kontraceptive dhe ilaçe nga më të ndryshmet. Ekspertët ngrenë alarmin pasi situata në disa ekosisteme po bëhet vërtet e rëndë, prandaj bëjnë thirrje për një hetim të plot mbi veprimet e kompanive të ujit pasi shkarkimet e ujrave të zeza të papërpunuara në lumenjë dhe në ujrat bregdetare u dyfishuan në nivele rekord në Angli vitin e kaluar. Të dhënat e agjencisë së mjedisit në Britaninë e Madhe tregojnë se kishte rreth 3.6 milion orë derdhje ujra të zeza në vitin 2023, krahasuar me 1.8 milion në 12 muajt e mëparshëm.